Të nderuar shikues, mirëmbrëma për gjithë, është edicioni qendror informativ në News24. Në studio jemi bashkë me kolegun Edvin Paruca. Kemi me njësita tufën në këtë edicion, ndër të tjera do të ndiqni. 60 nxënës të shkollës së mesme të Shupenzës në Bulqiz janë asfiksuar nga gazi, teksa teknikët testonin kaldajën e re të shkollës. Ata u dërguar në spitalet rajonale, ndërsa 2 të lënduar u sollën në Tiranë jashtë rrezikut për jetë. Baballarët e 2 nga 4 ushtarakët që nuk u kthyen nga Anglia ku ishin për trajnim, flasin për News24. Ata thonë se djemt nuk do të shkelnin kur mbi vendin e tyre, por këtë veprim e kanë bërë për arsye ekonomike. Në seancën e rivlerësimit të masës së sigurisë, gjykata la në burg Mikel Shallarin të dyshuarin për vrasjen e komisar Artan Cukut. Avokati i tij tha se Shallarit i rrezikohet jeta në qeli. Prokuroria e krimeve të rënda kërkoi burg për jetë për Denis Shtrazën, e akuzuar për rrëmbimin dhe vrasjen e Gazmend Çollakut vitin e kaluar në Durrës. Hajdutët e shtëpisë mësueses në Ilias të Himarës janë treguar tepër korrekt pasi kanë lënë një shënim për zotët e shtëpisë. Ata informonin në letër se qëllimi ishte të merrnin vetëm gomonen nga e cila do të fitojnë para, por aventura e tyre e përfundoi me gjetjen e gomones nga policia në pyllin e llogaras. Gjykata themelore në Prishtinë ka shpallur fajtor deputetin e vetëvendosjes Frashër Krasniqi si edhe 3 aktivistë të tjerë të kësaj partie të akuzuar për sulmin ndaj kuvendit në mars të vitit kaluar. Gjykata i dënoi me 21 vjet burg në total. Mafiozi famkeq Salvatore Totorina vdes në burg. 87 vjeçari, bosi i organizatës kriminale Cosa Nostra, povuante një dënim me 26 burgime të përjetshme dhe besohet se ka urdhëruar më shumë se 150 vrasje. Do ishin disa prej zhvillimeve kryesore, flasim tani gjerësisht. 60 nxënës të shkollës mesme të Shupenzës në Bulqiz janë asfiksuar nga gazi teksa teknikët testonin kaldajën e re të shkollës. Ata u dërguan në spitalet rajonale, ndërsa 2 u sollën në Tiranë jashtë rrezikut për jetën. Ngjarje rënd në shkollën e mesme të Shupenzës në Dibër, ku 60 nxënës u asfiksuan nga dioksidi i karbonit pasi teknikët testonin kaldajën e shkollës gjatë orëve të mësimit. Shkolla e mesme Rifat Manjani në fshatin Shupenzë u përfshin nga paniku i nxënësve dhe i mësuesve për disa minuta, derisa mbërritën aty ambulancat nga spitali Peshkopis. Plot 60 nxënës u asfiksuan pasi sistemi ngrohjes nuk funksionoi ashtu siç pritej. Vënia në punë e kaldajës së re dhe bllokimi i xhakut i mbushi klasat me dioksid karboni. Në mungesë oksigjenit dhe në panik, nxënësit nxituan të dilnin nga klasat dhe ambientet e shkollës. Shumë prej tyre patën shqetësime të mëdha shëndetësore. Po në shkollë nga ato kondicionerat e shkollës dhe erdhi era gazit kaq. Krejt ishin, po dolën për jashtë, nuk ose vinte shumë, po pasi dolën prap thjesht marrje menç. Urat fik kaq. Ishim në orë mësimit edhe ndjem gaz. Aty pastaj mësuesit na lamëruan dhe na nxorën jashtë me ndihmën e mjekëve dhe të mësuesve jemi më mirë tash. Kur dolëm në korridor, ajri ishte i rëndë. Më morën kamt që u zronë thjesht së më shafrem. Disa nxënës u dërguan në spitalin e Bulqizës, ndërsa në mungesë të kapacitetit të këtij spitali, 25 të tjerë u transportuan në Peshkopi, të gjithë jashtë rrezikut për jetën. Një nxënës e 16 vjeçare dhe një mësues u transportuan me helikopterin e Ministrisë së Shëndetësisë drejt Tiranës për ndihmë të specializuar. Shoh djemon për dioksidin e karbonit, nga dallës drejtore, peletot. Që rezultati të tentimit kaldajës, shumë pak të kemi informacionet operative. Situata për mua duket e stabilizuar, mjekët kanë bërë punën e tyre. Parametrat janë në rregull, mendohet nga monoksidi i karbonit. Mendohet nga monoksidi i karbonit. Specialistë të Ministrisë së Shëndetësisë nga Tirana mbërritën në fshatin e Shupenzës për të dhënë ndihmën për përballimin e fluksit të lartë të nxënësve që kishin nevojë për mjekim. Hetimet do të hedhin dritë mbi shkaqet dhe përgjegjësit e ngjarjes, e cila mund të kishte pasoja fatale për jetët e nxënësve dhe mësuesve në këtë shkollë. Ndërkohë kreu i institucionit që ka në varësi ngrohjen e shkollave, kryetari i Bashkisë Bulqiz Melaim Damzi, thotë se ngjarja është tërësisht aksidentale. Sipas tij, paravënies në funksion të kaldajës janë bërë testime nga specialistë dhe gjithçka ka funksionuar në rregull. Jam këtu si kryetar bashkie për të marrë të gjithë përgjegjësitë tona përsipër. Ne shkuam bashkë ngritëm një grupin e emergjencave civile pranë bashkisë, adresuam direkt në vend ngjarje, edhe si prind, edhe si mjek, kam qenë non-stop në dispozicion të punës këtu pranë spitalit në ndihmë të
edhe të mjekëve të spitalit për të dhënë ndihmën e parë. Paradien është bërë testimi në masdite pa praninë e nxënësve dhe ka qenë funksionimi shumë i rregullt. Edhe dje në darkë është ndezur në praninë e specialistëve kaldaja, e cila ka funksionuar 2-3 orë. Kështu që kjo është ngjarje aksidentale. Policia dhe prokuroria po bëjnë punën e vet, po hetojnë, do nxjerrin dhe shkaqet, do dalin dhe shkaqet dhe ne do marrim përgjegjësitë tona nëse vërtet do jenë të nevojshme ato përgjegjësi që mund të kemi të tonat. Edhe politika ka reaguar për ngjarjen në Bulqis. Kryedemokrati Lulzim Basha teksa uron shërim të shpejtë nxënësve shpreh keqardhjen dhe revoltën për pasigurinë e ambienteve që vënë në rrezik shëndetin e nxënësve në shkolla. Investimet në shkolla nuk mund të bëhen pjesë e babëzisë qeveritare qendrore apo lokale, thot Basha, por i menjëhershëm ka qenë reagimi i ministres së arsimit Lindita Nikolla që thot se fëmijë po marrin shërbimin e dur në kohën e dur, ndërsa Basha bën hesapet e tij duke përdorur akuza dhe revolta kundër qeverisë. Nikolla kujton kohën e shpërthimit në Gërdec, ku Edi Rama u tregua si pasaj njëri normal dhe nuk u mor me hesapet e veta duke akuzuar. Institucionet arsimore në Tiranë që përdorin gazin e lëngshëm për ngrohje duhet të tregojnë kujdes maksimal. Kështu është shprehur drejtori i shërbimit zjarfikës Shkëlqim Goxhaj, i cili ka kërkuar që bombulat e gazit të mbahen në kushtet e përcaktuara. Goxhaj ka dhënë edhe disa këshilla për nxënësit e shkollave në raste zjarresh dhe emergjencash të tjera. Institucionet arsimore në Tiranë që përdorin gazin e lëngshëm për ngrohje duhet të kenë kujdes maksimal. Kështu ka deklaruar drejtori i shërbimit zjarfikës së Tiranës Shkëlqim Goxhaj, pas një demonstrimi në një situatë zjarri në shkollën Petronini Luarasi. Sipas Goxhajt, bombulat e gazit duhet mbahen në kushtet e përcaktuara teknike edhe nga familjet. Duhet të tregojnë një kujdes veçantë. Ne kemi inspektuar këto institucione dhe i kanë një uritë e nevojshme. Bombulat e gazit janë të vendosura në zona që janë të ajrosura. Gjithashtu në këto ambiente duhet patjetër që edhe dritarja ose diçka tjetër duhet jetë e hapur që gjatë gjithë kohës kjo të jetë e ajrosur. Afër bombullave të gazit duhet ketë patjetër pajisje sinjalizuese, jo vetëm në këto institucione, por ky është një mesazh për të gjithë qytetarët që përdorin gazin e lëngshëm në banesa. Duhet të kemë patjetër edhe sinjalizues. Në momentin që kemi rrjedhje gazi, qytetari informohet për rrjedhjen e gazit dhe të reagojë me njëherë mos të kemi pasoja fatale. Forcat zjarfikëse të Tiranës kanë bërë një demonstrim në një situatë zjarri së bashku me nxënësit e shkollës Petronini Luarasi. Goxhaj dha disa këshilla për theksoj se me këto aktivitete synohet trajnimi dhe informimi i nxënësve dhe mësuesve. Në raste emergjencash, në raste një tërmeti, në rast përmbytjesh, në raste zjarri, të gjithë nxënësit duhet të dinë vendin ku duhet të pozicionohen. Të dalin nga institucioni, të kenë hapësirat e nevojshme për të dalë në kohë shumë të shpejtë dhe vendin ku duhet të pozicionohen në mënyrë që mos jenë të shpërndarë nëpër territoret, nëpër oborret e këtyre institucioneve. Gjithashtu ne kërkojmë që në këto institucione të ketë pajisje të mbrojtjes nga zjarri dhe të dhënies së ndihmës së parë. Sepse po nuk i kemi këto pajisje, atëherë nuk arrim që t'japim ndihmën, nuk arrim që të frenojmë emergjencat. Drejtori i shërbimit zjarfikës u shpreh se janë marrë të gjitha masat për periudhën e dimrit dhe janë kontrolluar të gjitha institucionet në Tiranë. Pas mësimit lajmit për dezertimin nga ushtria të 4 ushtarakëve, News24 ka udhëtuar drejt vendeve ku jetojnë familjet e 2 prej komandove. Babai Aleksandër Shkulakut, por dhe ai Renil Dajazit thonë se djemt nuk mund të shkelnin mbi vendin e tyre, por se këto veprime kanë kryer për arsye ekonomike, pasi nuk u vlerësuan financiarisht siç e meritonin. Gjendja e vështirë ekonomike dhe paga e ulët që ai merrte në ushtri kanë qenë arsyet për të cilat komandoja Aleksandër Shkulaku dezertoi nga ushtria dhe nuk është kthyer në AD. Kështu është shprehur babai i tij Lulzim Shkulaku për News24. I shqetësuar për vendimin e të birit, i ati beson se shkaku i këtij vendimi është situata ekonomike. Babai thotë se Aleksandri kurrë nuk u vlerësua siç e meritonte një ushtarak si ai. Në Kabul ka qenë 6 muaj atje dhe ka dalë shumë mirë me misionin, ka marrë edhe tituj të ndryshëm që është vlerësuar. Pasa ka qenë në gara të ndryshme, ka qenë në Kroaci. Herën e fundit është kjo që ishte në Britaninë e Madhe. Trajtimi financiar ka qenë shumë i dobët, merrte 290.000 lekë rrogë të vjetra. Kohët e fundit tash ju rrit ju bë 31.500 ose 315.000. Djali flinte në disa magazina të repartit atje, për faktin se nuk paguante dot qiran, vinte shumë rrallë në shtëpi, sepse nuk më luante dot shpenzimet,
për të treguar temës lek për ilaçe. Lulzim Shkulaku nuk pajtohet me vendimin dhe veprimin e të birit, por shprehet i bindur se Aleksandri nuk shkel kurrë mbi vendin e tij. Babai bën thirrje të kthehet dhe të jap kontribut në vendin e tij. Një veprim iniciatuar, të japin kontribute për veten, për familjen, për shoqërinë që është këtu dhe për shtetin që është këtu, sepse asnjëherë nuk bëhesh i parë i botës. Djali nuk ka ikur se ka inat Shqipërinë, ka kombin e tij, sepse ai ka dhënë maksimumin për këtë komb, po djali nuk kthehet vetëm për arsye ekonomike. Familja e Aleksandr Shkulakut, njërit prej 4 komandove që dezertuan në Britaninë e Madhe, jeton në një fshat në rrethin e Pogradecit, që të vetmin burim të ardhurash kanë emigracionin dhe të ardhurat me të cilat i ndihmonte Aleksandri. Xhelal Ayazi, babai e komandos Renilda Ayazi, i cili është një tjetër ndër 4 ushtarakët që dezertuan nga forcat e armatosura si ish ushtarak, e ka shumë të vështirë të pranojë veprimin e të birit. Sipas babait, ky ishte një veprim i nxituar. Kontaktin e fundit me djalin, prindrit e kanë pasur në 10 tetor, kur ai u ka treguar se është mirë me shëndet dhe trajnimi po u ecën mirë. Por Renildin kjo është hera e parë që dilte jashtë Shqipërisë. I ati tregon se Renildi ankoi gjithmonë për pagesën e ulët që merrte në ushtri, dhe kjo sipas tij mund të ketë qenë arsyeja e veprimit të komandos. Këshilli i Lartë i Drejtësisë mori vendimin për të pezulluar nga detyra gjyqtarin e Gjykatës Apelit të Tiranës Shkëlqim Miri, i cili u arrestua si i dyshuar për korrupsion. Vendimi KLD-s erdhi pas kërkesës së prokurorisë për pezullimin nga detyrat e gjyqtarit deri në përfundim të hetimit dhe gjykimit. Sipas organit të akuzës, gjyqtari në këmbim të parave dyshohet se favorizoi të dënuarin Gentian Doda të Linte Qelit për shkak se i ndryshoi akuzën nga vrasje me paramendim në plagosje të rënd me pasojë vdekjen. Gjatë të premtes në ambientet e prokurorisë u shoqërua për të marrë në pyetje Kujtim Miri, kushëri i gjykatësit të karrierës, i cili dyshohet se ka patur rolin e sekserit në skemën korruptive, edhe pse prokuroria ka dyshime se ai është njeriu që për llogari të gjykatësit ka marrë parat nga Alban Buci, mik i afërt i Gentian Dodës, burimet thanë se Kujtim Miri, duke mohuar të ketë para për llogari të gjykatësit Shkëlqim Miri. Në seancën e rivlerësimit të masës së sigurisë, gjykata la në burg Mikel Shallarin të dyshuarin për vrasjen e komisar Artan Cukut. Avokati i tij tha se Shallarit rrezikohet jeta në qeli. Mikel Shallarit i rrezikohet jeta, ndaj kërkoi seancë me dyert të mbyllura. Kjo deklaratë u bë në gjykatën për krime të rënda nga avokati i 24 vjeçarit të dyshuar si ekzekutori i ish-drejtorit të policisë së Vlorës Artan Cuku. Ja debati që zhvilloi mbrojtësi me gjykatësin. Në që për aprake në palët? Po i ndërruar. Po? Kërkojmë të bëjmë papraninë e medjave. Do t'i bëjmë papraninë e medjave? Ne kërkojmë konform në 320 t'i kalësa kojë procedurës penale, pasi mendojmë se panderojti të dyshuarit i rrezikohet jeta. Kështu që mendojmë domethënë mos ketë asnjë prani shumësall përveç personave që duhet. Seanca do bëhet papraninë e medjave, që të jemi të qartë. E kërkojmë që në fillim, ndërruar. Mirë, atëherë po ja u jap përgjigjen që në fillim. Seanca do bëhet papraninë e medjave. Fillimi, ne e kemi caktuar masën e sigurimit në pranit medjave, me kërkesë palëve. Kur filloi diskutimi, nuk ka media. Qartë? Nderuar, incidenti mund ndodh në çdo moment, nuk ka pjesë të procesit, pjesë janë për neve. Do më thuash qartësisht cili incident mund ndodhi. Keni një informacion? Po pra, kemi informacion, domethënë që mund të. Çfarë? Po tani nuk mund ta bëjmë publike në pranit të personave. Avokati Vladimir Ciapi nuk dha detaje se kush e kërcënon Mikel Shallarin, por kaq mjaftoi që zyrtarët e burgjeve të vihen në lëvizje për të garantuar jetën e të paraburgosurit. 24 vjeçari ndodhet në qeli prej 3 muajsh dhe mbi bazën e dëshmisë së tij, prokuroria identifikoi dhe shpalli në kërkim personin që urdhëroi vrasjen e kryekomisarit Cuku, si dhe ndihmësin e Shallarit. Fakti që asnjëri prej tyre nuk është vënë në pranga, duket se ka friksuar të riun që është detyruar të tërhiqet nga dëshmia. Madja i tentoi të rifitonte lirin pasi i kërkoi gjykatës ndryshimin e masës së sigurisë nga arrest me burg në detyrim për paraqitje. Pavarësisht përpjekjeve dhe argumentave të paraqitura në seancë me dyert të mbyllura, Shallari dhe mbrojtësi i tij nuk ja dolën të bindin gjykatësin Klodian Kurushi për t'i lehtësuar masën e sigurisë. 24 vjeçari sipas prokurorisë është njeriu që qëlloi për vdekje ish-drejtorin e policisë së Vlorës në hyrje të pallatit ku ai banonte. Analiza ADN-s konsiderohet si prova kyçe që implikon të riu në krimin e rënd. Prokuroria e krimeve të rënda kërkoi burg për jetë për Denis Shtrazën, i akuzuar për rrëmbimin dhe vrasjen e Gazmend Çollakut vitin e kaluar në Durrës. I akuzuari dëgjoi pretencën me qetësi, ndërsa vendimi do t'jepet në 30 nëntor.
Denis Shtraza e dëgjoi në heshtje kërkesën e prokurorisë për dënimin e tij me burgim të përjetshëm, si një nga autorët e rrëmbimit dhe vrasjes së Gazmend Çollakut, i veshur me një xhup ngjyrë vishnje, gjinse të zeza dhe atlete të kuqe. I pandehuri reagoi vetëm në momentin kur përfaqësuesi i organit të akuzës identifikoi me emër mikeshën e tij, e cila ka dëshmuar më herët në gjykatë në një seancë me dyert të mbyllura. Me sa duket, meraku i tij lidhe me rrezikun që vajzës mund t'i kanosej nëse identifikohej në publik. Megjithatë, pasi mori garancinë nga gjykata se do të ruhej sekreti, gjithçka ju kthye normalitetit. Përgjatë 40 minutave, prokurori Besnik Muqi rindërtoi skemën e rrëmbimit, torturimit dhe në fund vrasjes së Gazmend Çollakut. Mbrëmjen e 6 janarit të vitit të kaluar në Durrës, sipas organit të akuzës, ishi dënuari Çollaku u rrëmbye nga 4 persona, të veshur me jelek me mbishkrimin policia. Ai u lidh këmbeduar, thuhej në dosje, dhe pasi u torturua, u qëllua për vdekje dhe u hodha në rrugës në Murqin të Krujës. Motivi i krimit, thuhej më tej, është hakmarrja, pasi në vitin 2013 Denis Shtraza i ka mbijetuar një atentati të mirë organizuar dhe për këtë bënte përgjegjës si shmikun e tij të burgut Gazmend Çollaku. Si provë kundër Shtrazës paraqitej fakti se në makinën e oficerit të ndjerë të policisë Ervin Dalipaj u zbulua një llaxhaku të njëjta me ato të viktimës, por në asnjë moment nuk u sqarua se si implikohej i pandehuri, pasi si GPS i makinës dhe qelizat e telefonit nuk kanë dhënë rezultate. Gjithashtu nuk ka dëshmitar okular të ngjarjes dhe nga pamjet filmike të kamerave të sigurisë që u shfaqën gjatë procesit, nuk shquhej asgjë. Në pretendë sqarohej gjithashtu se dëshmitë kontradiktore të dhëna nga Dalipaj dhe Shtraza, lidhur me njohjen e tyre dhe lëvizjet që kanë kryer natën e krimit, janë gjithashtu prova të forta fajësie. Në fund u theksua fakti se Shtraza tentoi të largohej drejt Brukselit për të shpëtuar drejtësisë, por në Rinas u bë i mundur ndalimi i tij si i dyshuar për krimin. Pas fjalës së prokurorit, avokatët e të pandehurit kërkuan kohë për të përgatitur mbrojtjen. Denis Shtraza asnjëherë nuk e ka pranuar krimin, ndërsa ka theksuar në gjykatë se me viktimën Gazmend Çollaku ka patur miqësi që prej vitit 2008. Prokuroria për krime të rënda kërkoi dënimin me 57 vite burg për 5 pandehurit e dosjes Lazarati. Për Arbion Aliko kërkuan 14 vite burg. Prokuroria kërkoi nga 11 vjet burg për secilin nga të pandehurit Alfred Proko dhe Enrico Skënderi, për Gurgaz Skënderin 13 vite, ndërsa 8 vite për Beqo Brahimajn. Të pandehurit akuzohen si pjesë e grupit kriminal të drejtuar nga Gate Mamutaj që qëlloi mbi policinë gjatë aksionit antikanabis në vitin 2014. 3 personat armatosur dhe të maskuar kanë tentuar të hyjnë në banesën e familjes Elton Qiqës në Tepelen në mëngjesin e kësaj të premte. Grabitësit kanë marrë serverin e kamerave që ndodhej në një kaset në obor, por në momentin që janë pikasur nga pronari banesës janë larguar. Policia gjeti dhe sekuestroi në vendngjarje 5 gëzhoja arme, ndërsa kanë ngritur disa pika kontrolli për të kapur autorët. E njëjta banesë është grabitur dhe disa vite më parë, nga ku është marrë një shumë e konsiderueshme parash dhe dyshohet se ky veprim ka shërbyer si piknisje për një zinxhir vrasjesh në kryeqytet që u mbyll me ekzekutimin e Qiqës. Për vrasjen e Elton Qiqës në 1 maj të vitit 2016 në një lokal të quajtur Deniro në Tiranë, u shpall në kërkim Jani Aliaj, ndërsa Renato Miloshi u dënua për moskallëzim krimi. Hajdutët që hynë në banesën e biznesmenit Jakub Naxhaku në fshatin Ilyas të Himarës e kishin misionin të qartë dhe të mirëmenduar. Ata synonin vjedhjen e gomones. Policia zbuloi një letër të lënë në parvazin e dritares, ku hajdutët shkruanin se kishin marrë vetëm gomonen që të bëhen me lek. Pas kërkimeve, mjeti lundrues u gjet në pyllin e llogaras, ndërsa i kishin hequr një nga motorët. Pas vjedhjes së gomones, një ditë më parë në një banesë në fshatin Ilyas në pronësi të biznesmenit Jakub Naxhaku, është zbuluar dhe një shënim tepër interesant. Hajdutët kanë shkruar në parmakun e njërës prej dritareve shkrimin ku thuhej: "Të hapëm shtëpinë për çelësin e portës, nuk morëm gjë." Dhe në fund citohej se ishte objektiv gomonja: "Morëm gomonen të bëheshim me lek." Duket se hajdutët kanë pasur objektiv të merrnin pikërisht gomonen, mendoj që kanë hyrë nëpërmjet murit, më pas duke marrë çelësin në shtëpi kanë hapur derën e jashtme dhe kanë nxjerrë gomonen. Kjo lëvizje mendohet se është bërë rreth orës 4 të mëngjesit sipas burimeve të policisë dhe dëshmisë së një personi i cili e ka dhënë për blut e Himarës, cilët kanë nisur kërkimet që prej orëve të para të mëngjesit, kur është bërë edhe denoncimi nga ana e biznesmenit dhe bashkëshortes së tij. Vetë biznesmeni është duke kryer kërkime së bashku me policinë në zonat për
rreth Dërmiut, Dukatit, Llogaras, ku mendohet se është fshehur kjo gomone, pasi pavarësisht se është një distancë jo shumë e madhe nga Iliazi deri në Vlorë, lëvizja me mjetin ujor nëpërmjet Foristradës që e ka tërhequr atë, mendohet se është bërë me një shpejtësi tepër të ulët. Ky mjet ujor mendohet se mund të përdoret për qëllime trafikimi nga persona të dyshimit. Një aksident me pasoj vdekjen e një persone ka ndodhur në mëngjes në Tropoj. Policia bën me dije se në fshatin Dushaj në zonën B, furgoni i punëtorëve të hidrocentralit Fierzës është përplasur me një furgon tjetër mallrash. Por pasoj ka gjetur vdekjen e menjëhershme Demo Ruçi, punonjës i Hecit të Fierzës, edhe janë plagosur 8 persona të tjerë, mes tyre dhe drejtuesi i furgonit mallrave. Të plagosurit janë transportuar në spitalin e Tropojës, por mësohet se njëri prej punonjësve të dëmtuar, Zeqir Gjoni, është në gjendje kritike për jetën pasi ka pësuar fraktura të shumta në kokë. Pohetohet për të zbardhur shkaqet e aksidentit, ndërkohë që dyshohet se mund të jetë shkaktuar nga lagështia në rrugë dhe kushtet e këqija atmosferike. Fenomeni shkëputjes së befasishme të masivit shkëmbor ka rrezikuar seriozisht një familje në Mat. Masivi shkëmbor terrorizoi 6 anëtarët e familjes Tafa në Mat mbrëmjen e djeshme kur tek sahani dark ju rambi banesë nga 100 metra lartësi. Ngjarja u shënua në lagjen Mali i Zi në fshatin Zibër Murriz, ku shkëmbi çau murin e banesës. Përpasoj është dëmtuar rënd 53 vjeçari Bajram Tafa, i cili u transportua menjëherë drejt spitalit të traumës në Tiranë për ndihmë të specializuar. Fatmirësisht anëtarët e tjerë të familjes nuk kanë vetur të lënduar, por janë traumatizuar. Policia ka nisur hetimet dhe evidentimin e dëmtimeve që janë shkaktuar në banesë nga shkëputja e masivit shkëmbor. Pas një seance maraton, Parlamenti ka miratuar në orët e para të mëngjesit buxhetin për vitin 2018 me 75 vota pro, 47 kundër dhe asnjë abstenim. Buxheti ka kaluar në parim pas një sër diskutimesh të forta. Për qeverinë ky është buxheti që forcon më tej rritjen ekonomike, ndërkohë që opozita e cilëson atë si projektin që varfëron familjet shqiptare. 75 vota pro, 27 kundër, 17 s'kanë marrë pjesë në votim, miratohet projekt ligjin parim për buxhetin e vitit 2018. Pas 16 orë diskutimesh, majoranca miratoi në parim buxhetin dhe paketën fiskale 2018. Opozita, e cila votoi kundër për buxhetin, thotë se ky buxhet është varfërues për shqiptarët. Ky buxhet nuk sjell asgjë të re. Ky buxhet në vetvete mund ta quaj buxheti pa prioritete. Buxheti i cili që në kryetherës dështon që të mbështes ato që me të vërtet ka nevojë. Një provë tjetër se si familja shqiptare do të jetë më e shpërbër, më me konflikte, se si mira fëmijë shqiptarë do të dëgjojnë se si prindët e tyre konfliktuan për të realizuar përditshmërinë e tyre të ekonomisë vogël familjare. Dhe në fundit ishte me pak fjalë një buxhet kundër familjes. Për majorancën ky buxhet konsolidon financat publike dhe përfitues janë qytetarët. Si timonier të vetëm të vendit është përgjegjësia jonë që të prezantojmë një buxhet që afron Shqipërinë më pranë Bashkimit Evropian dhe të jeni të bindur që është pikërisht kjo që po bëjmë. Buxheti i vitit 2018 është buxheti jo vetëm më i madh, por edhe buxheti më i përgjegjshëm në historinë e vendit tonë. Pjesën më të madhe të fondeve në buxhetin e vitit 2018 e merr mbrojtja sociale. Qeveria do të shpenzojë 1.1 miliard euro për pensionet, ndihmën ekonomike dhe transfertat e tjera sociale për shtresat vulnerabël. Shëndetësia është portofoli i dytë më i madh i shpenzimeve publike. Qeveria parashikon që të mos ketë rritje të borxhit publik, ndërsa për infrastrukturën rrugore është përcaktuar një buxhet prej 15.3 miliard lek, me një rritje krahasuar me një vit më parë. Por për të përfunduar projektet, qeveria ka parashikuar 8 kontrata të reja të partneritetit publik-privat për vitin 2018.
Ambasadoria gjermane Susan Schütz pret që qeveria të ketë rezultate konkrete kundër krimit organizuar, duke theksuar përfshirjen e kovave të mëdha. Sa kaq ambasadoria tha se pas vettingut, gjyqtarët nuk do të mund të blihen më. Ambasadoria gjermane Susan Schütz kërkon rezultate konkrete sa i përket luftës kundër krimit të organizuar në Shqipëri, duke përfshirë këtu, siç tha, edhe kokat e mëdha. Unë jam e mendimit që lufta kundër krimit të organizuar është një prej temave thelbësore dhe një prej pikave më qendrore që kanë të bëjnë me përmbushjen e prioriteteve kyçe që duhet arrijë Shqipëria për hapjen e negociatave për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Përshëndesim përpjekjet e qeverisë shqiptare në këtë drejtim. Shpresojmë shumë që të kemi rezultate konkrete pozitive. Këtu kam parasysh rezultate konkrete në luftën kundër krimit të organizuar, përfshirë edhe kokat e mëdha. Einschließlich der großen Köpfe oder auch Fische, wie sie wollen, dieser kriminellen Strukturen ein. E pyetur nëse vettingu do të sjellë investime në vendin ton, ambasadoria Schütz është e mendimit se pas vettingut, gjykatësit nuk mund të blihen më dhe investitorët e huaj do të gjejnë në Shqipëri klim pozitive. Ich bin sicher, dass sich der Vetting-Prozess sehr positiv auf das Investitionsklima. Jam shumë e bindur që procesi i vettingut do të ndikojë në mënyrë shumë pozitive klimën e investimeve në Shqipëri. Të gjithë ata që duan të investojnë në Shqipëri kanë nevojë për një siguri ligjore. Ata do të jenë gjithashtu të sigurt se në rast konfliktesh gjyqësore do të marrin të drejtën që u takon, pa patur frikë në rast se ndonjë nga gjykatësit mund të blihet. Ambasadoria e Gjermanisë nga Kuksi konsideruar si një nga qarqet me numrin më të lartë të azilkërkuesve në Bashkimin Evropian, përcolli edhe njëherë mesazhin e qartë se shanset për të përfituar azil politik në Gjermani janë zero. Die momentane Zahl für 2017 von Asylantragstellern liegt. Numri i azilkërkuesve shqiptar për vitin 2017 është 4.000 persona. Ka shumë rëndësi të bëhet e qartë për të gjithë shqiptarët se mundësia për të marrë azil nuk ekziston. Ndaj të gjithë ata që janë atje dhe kanë aplikuar për azil, duhet të rikthehen. Ndaj mesazhi ynë për të gjithë shqiptarët është rruga e azilkërkimit është e gabuar. Ju bëjmë thirrje që nëse duan të shkojnë në Gjermani, të shfrytëzojnë të gjitha rrugët ligjore që ekzistojnë për këtë, siç është nisja e marrëdhënies së punësimit, sigurisht duke patur një kontratë punësimi. Ndër të prekurit nga përmbytjet e ditëve të fundit në Greqi ka dhe shumë familje shqiptare. 100 familje shqiptare të dëmtuara rënd regjistrohen në Mandra të Atikës. Ata kanë dërguar për News24 pamjet e shtëpive të shkatruara nga ujërat me shqetësimin për kompensimin e tyre. Krejtësisht kaotike është situata pas përmbytjeve të shkaktuara në Atikën perëndimore, ku 16 vete humbën jetën, shumë të tjerë u plagosën ndërkohë që dëmi material është tepër i madh. Në Mandra, zona më e prekur nga përmbytjet në Greqi, jetojnë rreth 600 familje shqiptare, nga të cilat 100 kanë mësuar dëme të shumta materiale. Pamjet që ilustrojnë këtë kronik janë të familjeve shqiptare, banesat e cilëve janë prekur nga përmbytjet. Ai shkreti. Kryetari i shoqatës Dardania në Mandra, Gzim Dou, rrëfen se ka humbur gjithçka. Uji ka mbuluar shtëpinë e tij, çdo gjë është bërbaltë dhe familja nuk ka më stre. Nadir Uraj, në kryesinë e shoqatës emigrante të Mandras, ka organizuar një grup shqiptarësh për t'u ardhur në ndihmë bashkëdetarëve të dëmtuar. Silvana Stafani, banore në Elefsina, vetëm pak kilometra larg Mandras, ka kaluar në përshtigjet e panjohura më parë për të qenë pranë miqve të saj. Ajo thotë se kjo që ndodhi është përtej imagjinatës njerëzore. Në bashkinë tjetër më të dëmtuar, Perama e Re, banojnë sot 430 familje shqiptare. Edhe këtu dëmet janë të shumta, por të përballueshme. Ministri i Marinës Tregtare dhe Politikës Ishullore, Panajotis Kurublis, ka vënë në dispozicion të dëmtuarve një kroçer me 914 kabina për strehim të përkohshëm. Ajo që i shqetëson sot shqiptarët është kompensimi për humbjet dhe do të jetë ai i barabartë me grekët. Në ditët në vijim do të konstatohet dëmi i madh që natyra shkaktoi në këtë zonë të Greqisë, ndërsa autoritetet po hetojnë për të gjetur përgjegjësit që ndër vite lejuan këtë situatë. Ministri i Jashtëm Bushati pranoi sot se marrëdhëniet me Greqinë nuk kanë qenë atje ku duhet dhe se takimi i Kretës kontribuoi për përmirësimin e tyre. Ndërkaq, i tërhoqi vëmendjen Prishtinës të gjejë një zgjidhje të pranueshme për demarkacionin me Malin e Zi. Këto deklarata Bushati i bëri në konferencën për shtyp në Durrës gjatë trilateralit të Adriatikut, Shqipëri, Kroaci, Mali Zi.
Ndonë si rezervuar në detajet mbi atë çka është arritur konkretisht në takimin e Kretës me homologun grek Kocias, ministri i Jashtëm Bushati ka pranuar në mënyrë indirekte se marrëdhëniet mes të dy vendeve nuk kanë qenë të mira, duke konfirmuar se tani më janë në rrugë më të mbar. Çështje dypalëshe me Greqinë, cilat duhet të them me qenë se u bë pyetja që janë në një rrugë më të mbar se ç'kanë qenë. Krye diplomati shqiptar nga Durrësi, ku është takuar me ministrat e Malit të Zi dhe Kroacisë në konferencën e përbashkët për shtyp, u është përgjigjur gazetarëve edhe për çështjen e demarkacionit të Kosovës me Malin e Zi. Sipas Bushatit, Shqipëria i kërkon Kosovës një zgjidhje të pranueshme për këtë çështje. Shqipëria ka qenë e qartë, duke nxitur Kosovën për të shkuar drejt një zgjidhje të pranueshme për sa i përket çështjes të demarkimit të kufirit toksor. Nga ana tjetër, Mali i Zi për Kosovën mbetet një partner i rëndësishëm dhe një fqinj i mirë. Takimi i trilateralit të Adriatikut i krye diplomatëve të Shqipërisë, Kroacisë dhe Malit të Zi është i dyti që pas futjes në NATO të Malit të Zi. Në këtë kuadër, të tre ministrat kanë folur edhe për çështje të sigurisë. Këtë vit jemi 3 vende anëtare të NATO-s ku kemi mundësi për të dalë me pozicione të përbashkëta brenda suazës së NATO-s për të kontribuar së bashku për sa i përket çështjeve të sigurisë. Ndërkohë që Shqipëria e sheh me rëndësi këtë bashkëpunim edhe në kontekstin e integrimit në Bashkimin Evropian, duke qenë se Kroacia është vend antar dhe Mali i Zi është tashmë në këtë rrugtim, vendi ynë mund të përfitojë nga përvoja e tyre në këtë proces. Takimi është një platformë që ka lindur si nevojë tre vendeve për të koordinuar projektet që kanë të bëjnë me zhvillimin e turizmit dhe të Adriatikut. Ministrat ranë dakord që takimi i radhës të mbahet në Malin e Zi vitin e ardhshëm. 20 shtetet botës vendosën të heqin dorë nga përdorimi i energjisë së prodhuar nga qymyri. Kjo bëhet ditur në kuadër të konferencës botërore për klimën që përfundoi punimet në Bonn. Për të mësuar më shumë jam lidhur tani në Gjermani me Auron Dodi në Deutsche Welle. Auron, përshëndetje, cili është synimi i kësaj deklarate? Përshëndetje. Synimi i Aleancës Globale Power Past Coal, siç u quajt, është që deri në vitin 2030 të jepet fund prodhimit të energjisë prej qymyrit. Antarë të kësaj aleance, për momentin, janë 20 shtete partnere. Deri në konferencën e ardhshme botërore për klimën, në 2018 në Poloni, numri i shteteve do të arrijë në 50. Në Bonn, iniciativën e prezantuan Britania e Madhe dhe Kanadaja, por do të bëjnë pjesë në të tjera dhe Meksika, Franca, Finlanda, Zelanda e Re dhe Italia, si dhe shumë shtete federale të Shtetet Bashkuara të Amerikës, provinca kanadeze dhe sipërmarrje. Krijohet një aleancë kundër qymyrit, sepse nga një ranë me qymyrin prodhohet 40% energjisë në botë. Nga ana tjetër, qymyri me dioksidin e karbonit, që çlirohet në djegje, është faktori më i rëndësishëm në ndotjen e ambientit nga njeriu. Si shpjegohet që Gjermania mikpritëse e konferencës botërore të klimës nuk u bë pjesëtare e kësaj iniciative? Gjermania nuk mendon ndryshe nga shtetet e iniciativës. Pra dhe këtu janë të mendimit se që të paksohen gazet e efektit serë duhet të përdoret më pak qymyr. Por ministra gjermane në detyrë e ambientit, Hendricks, kërkoi mirëkuptim që bashkimin me aleancën mund ta vendosë vetëm qeveria e re gjermane. Derisa të jetë kërkuar qeveria, Gjermania vetëm do të informohet nga aleanca kundër qymyrit. Nga qymyri në Gjermani prodhohet më shumë se 1/3 e energjisë. Ndryshe nga shtetet e tjera të industrializuara, nga centralet bërthamore, në Gjermani fitohet pak energji. Dhe që prej katastrofës së Fukushimës është vendosur që centralet bërthamore në Gjermani të mbyllen krejt. Në negociatat për formimin e qeverisë së re gjermane, sasia e paksimit të energjisë së prodhuar nga qymyri mbetet temë e ashpër debati, sidomos mes të gjelbërve dhe partive tjera. Si do të arrijnë shkëputjen nga qymyri shtetet e aleancës kundër qymyrit? Po, Kanadaja për shembull deklaroi se do ta shtrenjtojë artificialisht energjinë e prodhuar nga qymyri. Që prej vitit të ardhshëm, çdo ton dioksid karboni i prodhuar nga djegja e qymyrit do të shtrenjtohet me 10 euro në vit. Kanadaja ka aprovuar një limit për emisionet, i cili do të bllokojë termocentralet normale me qymyr prej 2030-s. Ministra kanadeze e ambientit, Katrin McKenna, tha në Bonn se prej vitit 2030 do të lejohen vetëm termocentrale me teknologjinë CCS. Në to dioksidi i karbonit pasi nxirret, mblidhet dhe depozitohet. Disa centrale të tjera do të konvertohen që të punojnë me gaz.
Auron që pas vendimit të Shteteve të Bashkuara se do të braktisin marrëveshjen e klimës Parisit, kjo konferencë për klimën u prit me vëmendje. Cili ishte objektivi i kësaj konference? Objektivi i kësaj konference për klimën ishte vazhdimi i punës për t'i kthyer në udhëzime dhe rregulla premtimet që dhanë shtetet në marrëveshjen e Parisit. Në Bonn vendime nuk qenë planifikuar të merreshin dhe nuk u morën. Puna kryesore u bë pas dyerve të mbyllura. Diplomatët diskutuan si mund të konkretizohen angazhimet vullnetare të Parisit për ta ulur nën 2 gradë Celsius ngrohjen globale në krahasim me periudhën paraindustriale. Pasi shumica e vendeve të industrializuara, që nga Evropa, tek Japonia, tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk janë në rrugë të mbarë për të arritur këtë synim. Konferenca pati një anë simbolike që ka lidhje me qëndrimin ndaj klimës të qeverisë së Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Trump i largohet, ne i japim rëndësi klimës. Ky ishte mesazhi i pranisë në Bonn, që prej ish zëvendës presidentit amerikan Al Gore, të presidentit francez Macron, kancelares gjermane Merkel dhe presidentit gjerman Steinmeier. Po njëkohësisht erdhën dhe 10 përfaqësues organizatash ambientaliste dhe sipërmarrjesh, shkencëtar dhe gazetar. Në negociata ky numër i madh përfaqësuesish nuk mori pjesë. Organizatorët thanë se prania e tyre i shërbeu shkëmbimit, krijimit të lidhjeve dhe transparencës. Auron, do t'i faleminderit. Datat dhe faktet historike në Shqipëri ngjallin debate edhe pas shumë vitesh për shkak të leximit të historisë të ndarë në kampe politike. Në përkujtimin e ditës së çlirimit të kryeqytetit, zëvendës ministri i Mbrojtjes kërkoi nga e djathta të distancohet nga bashkëpunëtorët e pushtuesve, ndërsa kryebashkiaku i Tiranës e krahasoi formacionin e tij politik si partizanët e dikurshëm, duke punuar me vepra konkrete dhe jo fjalë. Datat historike sërish sjellin debatin e kahershëm të rolit që luajtën partizanët dhe ballistët në çlirimin e vendit. Ky dyzim sërish shfaqet në fjalimin e politikanëve edhe 73 vite pas çlirimit të Tiranës. Ka qenë zëvendës ministri i Mbrojtjes Petro Koçi, ku nga ushtari pa njohur, pasi vlerësoi partizanët dhe sakrificat e tyre, kërkoi nga forcat e djathta politike të distancohen nga bashkëpunëtorët e pushtuesve. Me këtë rast ne kujtojmë të gjitha ata partizanë dhe partizane që luftuan me vepra për të çliruar vendin. Ata ishin nacionalistët e vërtet kuqezi. Ishin nacionalistë me vepra dhe jo me fjalime. Ndryshe nga ata që për të luftuar gjoja për Shqipërinë e madhe, fjetën në një shtrat me armikun dhe desh humbën dhe Shqipërinë e vogël. Ne duhet i ftojmë forcat politike të distancohen nga bashkëpunëtorët e fashizmit gjatë luftës së dytë botërore. Nëse e majta me zgjuarsi dhe me mençuri, me realizëm, u distancua nga fajet e regjimit komunist 50 vjeçar, e djatha akoma nuk është distancuar qartazi nga bashkëpunëtorët e fashizmit. Divergjenca u bë dhe nga kryebashkiaku i Tiranës, i cili në retrospektive dhe pse në kopaqe theksoi ndarjen mes dy kampeve. Dhe ata që dhanë jetën për këtë qytet nuk ishin vetëm rezident të Tiranës, ose njerëz me adresë të Tiranës, ishin djem dhe vajza nga të gjitha trojet shqiptare që e konsideruan çlirimin e Tiranës një nga pikat e kthesës në luftën e dytë botërore dhe në të gjithë historinë se si ajo u zhvillua në Shqipëri. Sot nuk kërkohet nga askush t'japi jetën për vendin në momentin që ne jetojmë në një kohë paqe. Po sot kërkohet nga secili t'japi një kontribut për vendin. Dhe ju dini fare mirë atë që unë mendoj, në Shqipëri ende si në kohë të luftës, ne jemi prapë ndarë në 2 kategori. Një kategori që jep mend tërkohën si bëhen gjërat dhe një kategori që atëherë merrte armën për të luftuar dhe sot në fakt merr angazhim për të punuar. Prefekti i Tiranës në daljen e parë publike apeloi për bashkim në këtë ditë të lavdishme. Sot në këtë ditë feste gëzuar të gjithëve ditën e çlirimit dhe duke bërë apel për të gjithë për i bashkim dhe harmoni dhe bujari, siç din ta tregojnë vetëm tiranasit. Në këtë ditë nuk munguan as komunistët, si gjithmonë me komandantin e tyre dhe nderimet klasike, kujtuan 17 nëntorin. Partia Demokratike akuzoi Ministrinë e Arsimit se po refuzon të nënshkruajë kontratat e punës për 36.000 mësues të arsimit parauniversitar. Deputeti tha se qeveria po përdor standard të dyfisht, pasi klientëve të saj u jep siguri me kontrata miliona euro, ndërsa mësuesit lihen të pasigurt. 36.000 mësues të arsimit parauniversitar janë prej 6 muajsh pa kontratë pune. Mungesa e kontratës punës që prej 31 majit i mban mësuesit të pasigurt në vendet e punës. Dhe Ministria e Arsimit mund të marrë në çdo kohë, çdo vendim arbitrar për largimin e tyre, siç edhe ka ndodhur. Ka dhe 2 arsye tjera pse ministria nuk firmos
kontratën kolektive për 36.000 mësuesit e Shqipërisë. Sepse qeveria refuzon të paguaj mësuesve pagën e 13 dhe sepse refuzon të paguaj atyre shpërblimin e fund vitit. Refuzimi për të lidhur kontrata është në kontrast me vendimin e qeverisë e cila, për shembull, paguan për një incinerator pa u ndërtuar dhe paguan për check-upin pa u bërë fare analiza. Veprimi me 2 standarde i qeverisë është mos e i qartë. Klientëve me cilët ndajnë miliona euro u jepet siguri me kontrata 10 vjeçare, ndërsa arsimtarët lihen pasigurt dhe të papaguar. Ministrja e Mbrojtjes Olta Xhaçka në një takim me 12 prefektët e sapo emëruar në vend kërkoi një planifikim të qartë masash për parandalimin dhe për menaxhimin e emergjencave civile. Jemi në muajin nëntor dhe është shumë e domosdoshme që të marrim masa paraprake që të kemi një planifikim të qartë si për parandalimin edhe për menaxhimin e emergjencave civile. Pasi kjo ka një impakt direkt në jetën e komunitetit. Prioriteti ynë kryesor është garancia e sigurisë për komunitetin në çdo qytet, në çdo fshat. Në rast të emergjencash dhe ngjarjesh të jashtëzakonshme, zyra juaj do duhet të jetë terreni, sikurse kompetenca juaj është ndjekja e planit veprimit hap pas hapi. Nga ju në rang qarku, sikurse dhe nga kryetarët e bashkive, por edhe nga ne, nga Ministria e Mbrojtjes, pritet operativitet dhe menaxhim i suksesshëm i çdo situate. Luarasi ka ndër parimet bazë të tij për fshirjen e studentëve në proceset vendimarrëse. Kolegji Universitar Luarasi fton të gjithë studentët të bëjnë pjesë e këtij procesi në mënyrë që zëri i tyre të përfaqësohet sa më mirë. Në kuadër të javës parazgjedhore për zgjedhjen e përfaqësuesve në Këshillin Studentor Luarasi, është zhvilluar një leksion i hapur për lidershipin dhe rëndësinë e strukturave rinore, në edukimin dhe formimin e liderëve të rinj. E ftuara speciale në auditor Majlinda Keta, pedagoge pranë Fakultetit të Shkencave Sociale dhe themeluese e qeverive të nxënësve në mbar sistemin tonë arsimor, thekson se përfshirja e të rinjve në këto struktura formëson karakterin e tyre për të qenë një lider që në bankat e shkollës. Misioni i shkollës tonë, krahas formimit qytetarit në përgjithësi, duhet jetë dhe krijimi i mundësive për të vlerësuar dhe frymëzuar liderët e së ardhmes. Në kolegjin ku jemi, me siguri janë aspirancë si të fushës ekonomike, juridike, politike, pse jo edhe të fushës së marrëdhënieve ndërkombëtare, të cilët edhe me këtë shkollë të organizuar nga Këshilli Studentor dhe nga struktura drejtuese këtu shumë shpejt mund t'i shohim në cilësitë e liderit rinor. Luarasi ka ndër parimet të bazë të tij për fshirjen e studentëve në proceset vendimarrëse, për ta formalizuar dhe për ta bërë sa më të prekshme dhe konkrete për fshirjen e studentëve në marrjen e vendimeve për jetën studentore. Funksionon prej vitesh Këshilli Studentor e të ndryshme Qeveria Studentore Luarasit. Qeveria nxënësve në Luaras është një strukturë e pavarur studentësh, të cilët qeverisin dhe marrin vendime normalisht duke bashkëvepruar me institucionin ku ata po bëjnë universitetin. Funksioni kryesor i Këshillit Studentor është që ne të dëgjohemi dhe të merren parasysh edhe mendimet tona kur merren vendime për ne. Gjatë këtij leksioni të hapur, studentët janë njohur me funksionet dhe strukturimin e Këshillit Studentor të Kolegjit Universitar Luarasi. Leksioni përkoi me afatin e fundit për dorëzimin e aplikimeve për senator. Luarasi i fton të gjithë studentët të bëjnë pjesë e këtij procesi, në mënyrë që zëri i tyre të përfaqësohet sa më mirë në vendimarrjet e universitetit. Zgjedhjet për qeverinë studentore mbahen në datën 23 nëntor 2017. Autorët e këtij edicioni të panairit të librit prezantojnë botimet e tyre të reja. Roberta Lia i Dragot vjen me 24 foto ku sjell Tiranën horizontale, Adriatike Lami sjell poezitë përmbledhura në librin Burri që më do mua, Besnik Mustafa e sjell vëllimin e tij poetik Biri i Adamit, ndërsa shkrimtarja greke në takimin me lexuesit flet për historinë e gruas në librin e saj. Kam dashur ta sjell Tiranën siç e ndjej, siç e shoh, pa asnjë lloj makimi. As bukurim, po as degradim të asaj që shoh. Nuk besoj që shokon, sepse këta jemi. Roberta Lia i Dragot sjell 24 fotografi bardhëzi ku tregon Tiranën horizontale.
Artisti thekson se pavarësisht se jemi në vitin 2017, Tirana prezantohet si dy shekuj më parë dhe ashtu siç është, e shëmtuar, ai e do Tiranën njësoj. Unë fokusohem tek Tirana ime, si qyteti i lindjes imi, desha thjesht të bëj një dokumentim të një eksperience ose të një sekuence shpirtërore që kam unë me Tiranën. Tirana është bardhësi, sepse është qyteti më kaotik në Evropë, është qyteti më i prapambetur. Nuk është i bukur Tirana, mos pretendojmë kot. Unë e dua Tiranën siç do mamaja fëmijën e vet të shëmtuar, si korbi që thotë zogu im është më i bukur. Adriatik Elami sjell këtë herë në panairin e librit, vëllimin e 6 me poezi, Burri që më do mua, një libër intregues dhe njëherësh ka të vërtetën e dashurisë brenda. Autoria shprehet se atmosfera e krijuar në pallatin e kongreseve është e mirë dhe ka interes kryesisht për librat për fëmijë. Duket ndonjëherë sikur vargjet e kësaj poezie kanë një lloj subjekti që i përvijon nga fillimi në fund, është gruaja e cila ka kaluar nga kjo botë në një botë tjetër, nuk i pëlqeu ajo botë dhe u rikthye në realitetin e kësaj bote, vendi i saj ishte këtu. Dashuria sërish ishte këtu, atmosfera është e mirë, letësia për fëmijë ka një interes më të madh. Ajo që më bën përshtypje në panairë se vazhdon intensiteti drejt një libri ku ka subjekte nga politika, sa më pranë librave aq më të mirë bën njerëzit. Besnik Mustafaj sjell vëllimin e tij poetik, Biri i Adamit, ku fjalët kanë fuqi ndikuese, autori luan me gjuhën me lehtësi. Vargu e strofat, të përpinë një herë pasi fillon leximin, e këtë ndjesi dita krijoi ky shkrimtar. Goja e të vërtetës është mbyllur, një gisht mbi buzë na thot se për ne ka ardhur koha të heshtim, shkruan Tirozevic. Askush si përgjigjet pyetjes se ç'është e vërteta. E në fund të fundit ç'na duhet? Kush? Çfarë? Ajo pra, e vërteta. Shkrimtarja greke Elena Manda prezantoi në panair librin e saj më të ri, Ujkonja e Stambollit. Në libër flitet për historinë e një gruaje që përjetoi dashurinë dhe urrëtitjen e u zhdërrua në egërsirë për hir të njerëzve të saj të dashur. Πέρασαν λίγο γρήγορα, χωρίς να εστιάσουν. Arsyeja për të cilën jemi mbledhur këtu sot është një grua e rrallë, e ashpër, së pari me veten e saj dhe pastaj me gjithë të tjerët rrotull, kërkuese me të gjithë ata që ajo i do, e drejtë në përzgjedhjet që bën, por edhe e padrejtë kur lëndohet, shpërthen si një bish dhe copton gjithçka, me të drejtë apo të padrejtë. Kjo është theanoja ime, Ujkonja e Stambollit, Ujkonja e Polit. Enca Home dhe Pierre Cardin tashmë po shtrinë aktivitetin e tyre në të gjithë Shqipërinë. Showroom-i më i ri është hapur në Shkodër dhe deri në 23 nëntor do të ofrojë një ulje të çmimeve me 25% për gjitha produktet që nevojiten, por mobilimin e një shtëpie si kuzhina, mobilje për dhomat e gjumit, dyshek, tekstile, ndriçues dhe aksesorë të tjerë. Cilësia, komoditeti dhe shija e Enca Home dhe Pierre Cardin bëhen bashkë në një çati në Shkodër. Qyteti verior ka mbledhur shumë të ftuar për të festuar hapjen e showroomit më të ri. Congratulations. Drejtori i përgjithshëm Gazmend Paja ftoi qytetarët që të vinë në këtë showroom sepse do të gjejnë gjithçka që duhet për shtëpitë e tyre. Te ne do gjeni gjithçka që ju duhet për shtëpitë tuaja, duke filluar që nga dhomat e gjumit, sallonet, dhomat e ngrënjes, dhomat e ndenjes, tapeta, dysheket dhe çdo gjë tjetër që ju duhet për shtëpinë tuaj. Produktet e larmishme në këtë showroom madhështor përmbushin të gjitha pritshmëritë e rehatisë, cilësisë, qëndrueshmërisë, elegancës dhe dizajnit modern. Nuk mund të mungonte në këtë hapje festive drejtori ndërkombëtar i shitjeve të Jatash Group, e cila vjen me prodhimet e saj të mobiljeve, dyshekve dhe tekstilit si një prej kompanive më të mëdha në Turqi. Showroom-i në Shkodër është i dyti që ne hapim në Shqipëri nga Jatash Group. Ne po mundohemi që të zgjerojmë sa më shumë Enca Home dhe Pierre Cardin në të gjithë vendin. Jemi të lumtur që bashkëpunojmë me shumë partnerë të njohur. Për Shkodrën dhe kryetarin e bashkisë Voltana Ademi, ngjarje të tilla marrin për masa edhe më të mëdha, përveç se një imazh i të shtuar për qytetin. Ato kthehen në mundësi punësimi e zhvillimi. Jepni incentiv për të tjerët që të mund të investojnë në Shkodër, por nga ana tjetër, jepni qytetit edhe një imazh të shtuar pozitiv me mënyrën se si ju ekspozoni, sikurse Enca Home dhe Pierre Cardin e kanë në traditën e vet. E hapur ditën e njëjtë, showroom-i Enca Home dhe Pierre Cardin do të ofrojë deri më 23 nëntor 25% ulje të çmimeve për të gjithë ata që duan të kompletojnë përmes mobiljeve, dyshekve apo dhe aksesorëve të tjerë të nevojshëm shtëpitë e tyre.
Në Tiranë është prezantuar brendi Acqua di Parma dhe aroma e Colonia Pura. Ashtu si aroma origjinale Acqua di Parma, edhe Colonia Pura arrin të sjellë ndjesinë e gëzimit dhe ngrohtësisë së stilit italian të jetës. Një udhëtim që nisi më shumë se 100 vite më parë, krijuar nga pasioni, ekselenca dhe stili italian i shprehjes së kreativitetit. Acqua di Parma u krijua në vitin 1916 nga Carlo Magnani nga Parma si një parfum i tij personal. Përgjatë viteve, miqtë dhe kolegët e tij u integruan nga aroma personale që do të shndërrohej në shenjën e stilit italian. Në Tiranë është lançuar pikërisht brendi Acqua di Parma, si dhe lançimi i aromës së re të saj, Colonia Pura. Ashtu si aroma origjinale Acqua di Parma, aroma e re Colonia Pura arrin të kapë gëzimin dhe ngrohtësinë e stilit italian të jetës. Është një aromë ekskluzive, për të qenë më maskullore, por e zhvilluar me një shpirt të fortë, të sofistikuar dhe elegance, krijuar nga rinia, energjia e diellit dhe freskia. Colonia Pura është aroma perfekte për brezin e ri, tashmë edhe në Shqipëri. Ndoqët edicionin qendror informativ në News 24. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News 24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Mirupafshim.